Personalisht Po. kështu. A mendon që po i plotësojmë apo ka diçka që kishe propozu që stafi dhe familja jonë me ndryshu në rrjetet? Pa tjetër, na nuk kemi thjesht orar, diskutojmë çdo ditë çka me bo ma mirë për portalin e për ndjekësit tonë, sepse ju detyrohemi audiencës që na ndjek, po çka deshta me shtu, e përmende edhe Sara në fillim që është një pjesë e madhe edhe që na shkruajnë. Ne aty e kemi përgjegjësinë shumë më të madhe, mbasi sepse neve njerëzit na besojnë si një adresë referuese për mjekët profesionistët shëndetësor për sëmundjet e tyre, dhe jo vetëm për sëmundjet, por edhe për referenca të tjera në praktika sociale, të qoftë edhe për dhunat në familje, kemi pas raste që na kanë shënu. Misioni i familjes gjithmonë ka qenë që me qenë dera parë ku ata trokasin për me zgjidh një hall, edhe përmes shërbimit tonë. Ka shumë prej atyre edhe që na